Rishikimi i buxhetit dhe rritja e pagave në sektorin publik do të jetë tema e diskutimit në seancën e ardhshme të kuvendit. Në këtë seancë para deputetëve do të duhej të përgjigjet ministri i financave, Hekuran Murati. Kështu u vendos në mbledhjen e kryesisë së kuvendit që përveç pyetjeve parlamentare e deklarimeve jashtë rendit të ditës, të ketë edhe interpelancë me ministrin. Ndërsa sa i përket pikave tjera të cilat përmbanin në marrëveshje ndërkombëtare dhe disa projekt ligje, janë dakorduar grupet parlamentare dhe kryesia e kuvendit që ato të caktohen për një ditë tjetër të lihet hapësirë interpelancës. Kërkesa për interpelancë erdhi nga grupi parlamentar i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, e cila kërkon rritjen e vlerës së koeficientit. Është e paspjegueshme me shpërnda para të taksa paguesve në forma të ndryshme dhe me u bloku një proces i ton i investimeve kapitale në komuna, mirë për edhe në nivel qendror. Po ashtu, si kërkesë dytë në këtë interpelancë, e kemi kërkesën tonë për rritjen e koeficientit në 129 euro, pra nga 105 euro. Seanca e radhës do të mbahet e njëjtën në 22 qershorit nga ora 10.